Uno, due, tre. There are some old ladies, they are so slow. One eternity later. Jo, er was chat, du bist noch nicht. Adi. Çay 5 minut daha fred. At folin? Pa. Përshëndetje të dashur miq. Kjo është dita e fundit dhe e dytë e xhirimeve të IP-s time të parë të karrierës time muzikore, kurse behind the scenes-at e ditës së parë nuk i kemi xhiruar. Përsoj për këtë arsye është se Olsi Bogdani është pak shumë fresh. Kurse hajde vazhdojmë me xhirimet e fundit të ditës së dytë. Ky bllalla këtu kujtohet ndaj për të bëllqimet e ditës së parë, kështu që... Nuk është të sot. Nuk është fa i më vla. Oh, ka me më dhe jesë dole si... Pos.